Kolegu Ali Mula vazhdimisht na mban të informuar me çdo gjë që ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me tekst të veçantë me ngjarje të cilat lidhen me shtetin tonë. Ai na sjell një material që flet për një samit vjetor, është një samit botëror, Nexus i cili është i nënti me radhë. Ky organizim ka mbledhur më shumë se 600 filantropistë të gjeneratës së re. Në këtë samit ka marrë pjesë për herë të parë edhe ambasadorja vullnetit të mirë të Kosovës, Elvana Shala, e cila pra ka përfaqësuar shtetin tonë. Sipas organizatorit, samiti global Nexus ka për qëllim lidhjen dhe rrjetëzimin e kapitalit financiar, intelektual, kreativ dhe social të gjeneratës së re. Më se 600 filantropistë të gjeneratës së re, investitorë e inovatorë shoqëror nga më se 70 vende të botës, morën pjesë në samitin vjetor botëror Nexus, i cili u mbajt në selinë e Kombeve të Bashkuara në New York. Në këtë samit, i nënti me radhë, për herë të parë mori pjesë edhe ambasadorja e vullnetit të mirë Elvana Shala, e cila përfaqësoi Kosovën. Në fjalën e saj, ambasadorja e vullnetit të mirë foli për historikun e ri të Kosovës. Ajo foli me shumë respekt dhe dinjitet për UÇK-n dhe komandantin legjendar Adem Jasharin, duke potencuar krimet sërbe në Kosovë, dhunimet, personat e shdukur, si dhe për lirin dhe shtet ndërtimin si një storje të sukseshme. Ky është viti i parë që Kosova po merr pjesë në përfaqësimin tim dhe unë gjatë fjalimit tim fola për një histori të dhimbshme të Kosovës deri tek rruga e një historie të suksesit që ne e gëzojmë sot, duke shpalosur para gjithë këtyre pjesëmarrësve kohën e luftës, të gjitha krimet e kryera në Kosovë, duke specifikuar viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, të pagjeturit dhe tër gjenocidin e ushtruar nga forcat serbe gjatë kohës së luftës, duke vazhduar më tutje edhe në përpjekjet tona për shtet ndërtimin e Kosovës, për pavarësinë e Kosovës dhe deri në ditët e sotme ku jemi një shtet i pavarur dhe gëzojmë suksese të shumta si në art, kulturë dhe sport, por edhe në fushën diplomatike. Ta rrëfesh historinë e vendit tënd sa të dhimbshme aq edhe të suksesshme, natyrisht që është një privilegj dhe përgjegjësi e lartë, kështu që jam vërtet e lumtur që për të katërten herë po rikthej zërin e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara për gjatë misionit tim. Pas përfundimit të punimeve të samitit, vizitën e saj në New York, Elvana Shala do të vazhdoj me takime individuale me përfaqësuesin e posaçëm për rinin e sekretarit të përgjithshëm të OKB-s, konsulatën e Kosovës në New York dhe takime të tjera. Veçanërisht do të takoj edhe të dërguarën speciale të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s për rinin, me të cilën do të flasim për perspektivën rinore në Kosovë dhe për mundësinë e bashkëpunimit me të rinjtë e Kosovës dhe OKB-n këtu në New York. Gjithashtu do të kemë edhe disa takime me përfaqësues të ndryshëm të shqiptarëve që jetojnë në New York. Në New York gjithashtu po pres edhe konfirmimin nga kongresmeni Elliot Engel, me të cilën jemi takuar për një takim, jemi dakorduar në fakt për një takim gjatë qëndrimit të tij në Kosovë. Në fund, Elvana Shala ndau disa medalje të punuara nga gratë e dhënuara nga forcat sërbe gjatë luftës në Kosovë.